pjesën tonë të bisedës zakonisht në orën 7 në këtë kohë të zakonshme sot kemi të ftuar regjisorin Ismet Sjarina për mirëmëngjes Ismet. Mirëmëngjes, faleminderit shumë për prezencën. Sot në sebebi që ne do të flasim është për një video sensibilizuese për ruajtjen e ambientit. Nga kush erdhi kjo ide, si erdhi deri tek apo e pat kaq shumë të nevojshme që ambienti është kaq shumë i degraduar në vendin tonë? Unë të çështjet e ambientit i kam trajtuar disa herë, ndë që një dhe problemet kryesore të na është ambienti. Në fakt kjo ka lind krejt rastësisht. Ishin njerëz në veturën time dhe pa ishin në vetura ime për një më shumë e përlyt, unë i kam 2 fëmijë dhe sa të hysh mbranda, sa e pastroj për 2 ditë bëhet krejt e përlyt mbranda, edhe do isha me pa ka qysh. Dhe ndërkohë aplikova në KUSA, hapën një konkurs për social actions. KUSA është një organizatë që mbledh studentët ose njerëzit të cilët janë të dërguar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në programe të ndryshme. Edhe e hapën për me pa nëse dikush mund të më çon një ide kreative. Unë aplikova me një ide shumë të thjeshtë për me qiru makinën time brenda se si brenda ditës mbushet me mbeturina. Dhe kjo si duket ju pëlqej aty, ata aplikun dhe e bona. Kështu që bona një video shumë të shkurt, që trajton këtë çështje, domethënë problemin e mbeturinave që ne i hedhim nga makina, kur i hedhim jashtë sa dëmtojmë ambientin, gjithmonë për rreth rrugës kem pa ka do që të lëvizim nëpër Kosovë dhe gjithka nëpër trojet shqiptare, dyqysh ndoshta është i vetmi vend në rajon që ka shumë mbeturina, apo sa dalsh prej Kosovës më njëherë fillon ka tjetër nuk hedhin njerëzit shumë. Nuk e di pse është ky zanat, pse neve na ka met kjo shprehi. Mendoj që kjo video tregon thjesht edhe qartë se si me akcione të vogla ose me veprime të vogla mujna me bën ndikime të mëdha. E dim që problemi i ambientit është problem shumë i madh në krejt botën, po nuk është që kanë me zgjedhë institucionet ose nuk e zgjedhim na. Secili prej nesh mund të bëjë diçka të vogël që në një farë mënyrë mund të kontribuojë mjaft në ambient. Kjo është një video shumë i shkurtë që konsideroj që mund të shpërndahet më vonë edhe përmes kanaleve të internetit, në mënyrë që të arritë secili ta sheh se si me sa të vogla me veprime të vogla mund të bëjë gjëra të mëdha. Në faktikisht ne kemi edhe video, po ka regji lutem mund ta shohim edhe videon pastaj edhe po kthehemi në studio shiheni bashkë për çfarë video bëhet fjalë. Industria e naftës, gazi natyror, ligniti dhe niveli i detit po rritën. Oqeanet po vdesin, speciet po zhduken dhe thatësirat, vërshimet, zjarret masive ndodhin çdo ditë në gjithë planetin. Njerëzit flasin shumë për problemet e ambientit, por bëjnë pak për të përmirësuar atë. Shumica prej tyre mendojnë se këto janë gjëra me të cilat duhet të merren institucionet përkatëse, dhe disa të tjerë mendojnë se çfarë që do të bënin është shumë pak dhe tepër vonë për të ndryshuar gjërat. A ju ka ndodhur ndonjëherë që njerëzit kur hyjnë në veturën e juaj mos mundi shumë komod dhe nganjëherë me të shikun sy edhe me thonë definitivisht vetura jote ka nevojë më pastru. Duke e pasur sa shumë veturina ka brenda makinës sime, vendosa që ta xhiroj një ditë rutinore nga pritshmëria ime dhe erdha me një konkludim të frikshëm. Keni menduar ndonjëherë sa mbeturina mblidhen me një ditë të vetme në makinat tona? Nëse e gjirojmë rutinën ditore të një familje mesatare, atëherë do të shohim saktësisht se cila është sasia e mbeturinave që mblidhet në një ditë të vetme. Mi kape, ballona. Kanaçe. Ballon. Sheqerat. Shkojmë.
të drejtarëve, po ka hala. Kjo sasi e mbeturinave ishte në vetëm një makinë. Paramendojeni sasinë e mbeturinave që krijohet në rreth 200.000 makina që lëvizin në ditë në rrugët e Kosovës. Çka do të ndodhte nëse i hedhim jashtë të gjitha këto mbeturina të cilat ne i krijojmë në një ditë të vetme në veturat tonë? Konsumi jonë është shumë i madh se sa që planeti Tokë mund t'i asgjësoj. Prandaj mendoni mirë, para se të hapni drejtarën dhe t'i hedhni mbeturinat jashtë. Mendoj kohën që duhet për t'u dekompozuar në natyrë. Kjo është për fëmijën, cili është yti. Kjo ishte pra video sensibilizuese. Toka nuk ka nevojë për njerëz, ne kemi nevojë për të dhe kaq pak e ruajmë, kaq pak e duam tokën. Si duket nuk ja dim vlerën, me vetë faktin që e kem marrë falë dhe nuk kem punu për me pas, çdo sen që njeriu e merr falë ka prirje me trajtu si diçka jo shumë të vlefshme. Toka shumë e vlefshme për ne se sa që ne jemi të vetëdijshëm për momentin. Dhe po që kjo video, në fakt është një video që mund të më bëjë çdo kush. Është të gjeruar me telefon, edhe me GoPro, po që mund është thjesht ideja që në fund përfundon me kjo shtrëfim jem cili është yti që secili mund të më bëjë një tillë. Unë di shumë njerëz që bëjnë veprime të ngjashme, të cilët punojnë shumë për ambientin, edhe të cilët mundin me shpërndar vime interesante. Secili prej neve kem diçka që më thonë që të tjerët mund me pësu prej atij. Kjo është një eksperiencë. Në faktikisht na përgjithsisht ne si shqiptar, ndoshta nga brenda, nga shtëpit, nga banesat jemi të pastë, nga jashtë përlyhemi. A ke arritur domethënë ti në këtë aspektin artistik me pa pse ndodh kjo, se gjatë gjithë këtë punëve që ti faktikisht dhe ti je si natyrën është i përkushtuar për një ambient mirë. Po, kjo është traditë e keqpërdorimit të pronës publike, asaj që nuk konsiderohet private, asaj që nuk konsiderohet që unë nuk kam nënshkrim për mbi të, nuk është e imja dhe nuk kam nevojë të mira me të. Kjo është logjikë të primitive, cilën po besoj që me kohë jemi të e kalu, nga se po shohim që për rreth 20 kanë filluar shumë më tepër me mendu për ambientin, dhe mendoj që me kohë do duhet kohë për me te kalu këto dhe me kuptu që prona publike është më e rëndësishme se ajo private që është. Në fakt nëse prona publike në rregull, atëherë prona private automatikisht, do të thonë, ai akte determinon këtë tjetrën që me qenë gjithçka në rregull. Mendoj që secili prej neve mundemi me bë ka diçka të vogël që kish me ndiku pozitivisht në mbrojtjen e ambientit. Ky konkludimi në fund që toka nuk ka nevojë për njerëz, po ne kemi shumë nevojë për tokën, konsideroj që thot mjaft që ne jashtëzakonisht kemi nevojë për planetin tonë dhe jashtëzakonisht duhet më kujdes për me rujt. Nëse jemi të vetëdijshëm se sa e dëmtojmë me diçka që mundemi shumë thjesht me preventu. Në faktin na nuk ka që bëhet riciklimi mbeturinave, po me vetë faktin që ne i mbledhim edhe dim ku janë atë që s'ka komë qenë më thjesht. Ndërsa nëse i hedhim gjithandaj rrugë që shpi hedhin, edhe po duket keq, edhe ambienti po ndytet të madhe. Megjithatë, kam pa personalisht, edhe madje edhe para pak javësh, duke hedhur qesje nga në pjesën ku mbanoj, domethënë nga lart poshtë, është për të befasu, ka të bëjë kjo shumë edhe me edukatën dhe me kulturën, sado që mund të ketë edhe gjoba, kjo prap merret edhe si edukim gjithë qytetar, po s'kemi çka me po, uroj inshallah mësohemi ndonjëherë, po unë mendoj që prap edhe duhet ketë, se shqiptarin pak e djeg paraje, me thonë drejtën, qeti pare, dhe gjobite me pare e shese çka bën. Mirë, po flasim tani, po jemi pak, po video shumë e bukur, shumë shumë artistike, po flasim pak edhe në aspektin tuaj personal, ju keni fitu, tashmë edhe fjalë një projekt filmik për ta realizuar, çka konkretisht na bëhet fjalë këto. Ne kemi fituar konkursin e fundit Marian Krasniqin bashkë në ÇKK, Qendrën Kinematografike me filmetrazhe gjatë, Njeriu i dosjeve. Një film që trajton problemet e viteve të 90-ta,
kohën e ekzistencës së vështirë të shqiptarëve në Kosovë, dhe na është nda një fond bazë. Tash do t'jem në Berlinale në promovim të projektit për koproduksion dhe kem fillu me kërku pare me të mëdha nëpër burime tjera të mundshme. Besoj se do t'jetë një film shumë i mirë, është filmi im i pari metrazhit gjatë me buxhet mirë, për shkak që është faktikisht shumë punë film metrazhit gjatë që ka qenë me buxhet ulët, dhe tani të gjithë jemi koncentru pak a shumë ekipa në atë projekt, i cili do më thonë shumë për neve. Tash peshuajmë që kinematografia jonë gradualisht po e merr vetë. Do që një grupi njerëzve të ri, të cilët edhe në shkollu edhe janë eduku ndryshe, po arrin definitivisht mi thy barierat cilat na kanë kriju padrejtisht, dhe mas të sukseseve të filmave të shkurt, atër gradualisht kinematografia jonë pa e merr vetë në A ke arrit se me përmbledh, si tush edhe kasën e aktorëve, për me di se kjo roli të akon kësi aktori, kësi aktore? Në fakt i kem kontaktu 3-4 aktor potencial, për shkak që filmi është gjithashtu film personal i një personazhi, nuk ka dhe personazhe tjera gjithsesi, po që filmi është shumë personal, edhe krejt kohën e kena një personazh kryesor, i cili përcillet me kamerë. Jenë mes 3-4 zgjidhjeve, kem kontaktu disa njerëz potencial, po në fakt si kena premtu asnjërit, për shkak që do të kalohet në për disa prova, në për disa ushtrime për të pa cili është personi adekuat që mundet me interpretu në rol, për shkak që aktori i cili do ta merr këtë rol do të jetë ndoshta roli i karrierës, për shkak që krejt filmi komplet ngjarja sillet rreth një personazhi. Nuk është film me personazhe të shpërndara, ku ngjarja shpërndahet në disa personazhe, por që kryesisht është i fokusuar në personazhin kryesor. Ismet, unë të falenderoj shumë për këtë video në bukur që në solle. Vazhdo të na punojsh video sensibilizuese, po uroj që edhe ne të sensibilizohemi. Unë personalisht nuk kom pas vetur ma përpara, po më duket prej momenti që e bleva një vetur edhe unë e prisha ambientin. Që suksesin këtë punën e sensibilizimit, po gjithashtu edhe suksesin në punën e filmit që do të realizohet dhe kurdo që të bëhet gati ne jemi këtu prapë për të promovuar edhe për të folur më gjerësisht edhe për të pa edhe njerëz se si po ka shku ke procedura sukses në Berlinale, qefshit fonda atje sa është mirë është me dhesë atje. Faleminderit shumë Orhan. Ju personalisht Milotit edhe klanit televizionit. Faleminderit shumë.